Kosova nga Vushtria në ndeshin e parë para adruazve të vet, shënoi fitoren e parë në këtë edicion duke deklasuar Drenicën 4-0. Vushtria zëu ka mjaftuar 11 minuta loj për të siguruar rekordin e parë përmes Emir Ramës. Pas golit e apërsis në ndeshja pati një rritë më të ullët dhe në minutën e 20 kur Bajram Zuçaku realizon golin e dytë për Vushtriasit me të cilin përfundon pjesa e parë. Në pjesën e dytë sërish në teren lojën i anshme me dominim bindës të vendasve drejsa Drenica nuk regjistroi asnjë rast të volitshëm para portës së Borim Sadikut. 5 minuta pas fillimit të pjesës së dytë vendasit fitojnë penalti pas ndërhyrjes së palejueshme të Sami Gecit dhe kapiteni Njerit ndërshkohet me karton të kuq. Penaltin e konverton në gol Faruk Zeneli. Pak qaste më vonë, gjyqtari Bejt Fuzulau akordon edhe një penalti tjetër në favor të vendasve. Kësaj radhe, Zeneli dështon përball portierit Enes Shosholli. Në minutën e 75, Arment Zabërgja me këtë shënim mbyll serinë e golave për Vushtriasit. Kosova nga Vushtria 4, Drenica 0.